الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده
ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल प्रेस और दूसरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है इंटरनेट वगैरह Këto ditë, një çështje është bërë temë diskutimi në mjaft gazeta, media dhe interneti. बड़ा बड़ी शिद्दत से मौजूद है Si në botën muslimane, po ashtu në botën jo muslimane. और ये है Kjo çështje është nderi i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam सालत का कानून dhe ligji kundër blasfemisë ndaj tij. एक सच्चे मुसलमान के लिए Për çdo besimtar musliman आदम अलैहिस्सलाम से që लेकर beson në të gjithë të dërguarit, që nga Ademi alayhis salam सल्लम deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është një shqetësim i madh që të cenohet जैनी का बायस है apo të sulmohet किसी भी nderi i ndonjë profeti. अल्लाह ताला के भेजे हुए की इहानत Por और उसकी kur kjo goditje i drejtohet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, हजरत मोहम्मद të मुस्तफा cilin सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Zoti i ka zgjedhur vullën e profetëve dhe prijesin e të gjithë të dërguarve, atëherë रसूल çdo musliman mirakoset e shqetësohet. तो एक हकीकी मुसलमान बेचैन हो जाता है Ai mund të jap kokën e tij, पा सकता है mund të përballojë vrasjen e fëmijëve të tij, बच्चों को para syve të tij, अपने सामने कत्ल होता हुआ देख mund të shikojë rrëmbimin e pasurisë së tij, को लुटते हुए देख सकता है por लेकिन अपने आका और मौला ai kurrë në kurrës nuk mund të durojë jo vetëm fyerjen, por asnjë fjalë që mund të mbajë nuancën e cenimit drejtuar जिससे prisit të tij, Hazrat Muhammed sallallahu alaihi wasallam. शायबा भी हो किसी किस्म की बेअदबी का Megjithatë, बहरहाल si të thash, kjo çështje ka arritur në një gjendje mjaft delikate पाकिस्तान में në botën muslimane dhe veçanërisht në Pakistan ये मौजू për shkak të disa ngjarjeve. Dhe për këtë arsye, दुनिया की नजरें आजकल bota është fokusuar në Pakistan. अलावा और बहुत सारी वजूहात के ये एक बहुत बड़ी वजह है Krerët e shteteve perëndimore बात dhe Papa i Vatikanit और पोप भी इस हवाले से po i bëjnë disa kërkesa Pakistanit në lidhje me këtë çështje. आजकल Gazetat në vendet perëndimore मालिक ose të ashtu quajtura vendet e zhvilluara përshkruajnë Islamin और इस्लाम को si një fe e llahtarshme शिद्दत पसंद që bën thirrje për terror e dhunë और dhe qëndron shumë larg tolerancës. और दुनिया में Madje Pakistani, पाकिस्तान Afganistani अफगानिस्तान apo vendet e tjera muslimane की मिसाल paraqiten si shembull në këtë aspekt. दी जाने लगी हैं Sidoqoftë, बहरहाल मैं इस nuk po futem në këtë debat इस बहस में नहीं पढ़ रहा se që rëndësi mban ligji kundër blasfemisë tek muslimanët, मुसलमानों के नज़दीक कितनी अहमियत है apo si duhet të jetë baza e tij ligjore
कानूनी शक्ल होनी चाहिए या इस हवाले से गैर मुस्लिम दुनिया Dhe क्या as në përmendjen e tyre interesave që synojnë të arrijnë vendet jo muslimane, जज्बात से apo si po luajnë me ndjenjat e muslimanëve. ये कहना चाहता हूँ आज Unë vetë मेरे kaq dua të them मौला हजरत se çdo kush që tenton të njollosin deri në priyesit tim, इज्जत व नाम Profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam, अगर कोई हाथ डाल le të di की कोशिश करेगा se do të ndëshkohet खुदा ताला के sipas këtij urdhëri të Allahut, के si thot इन्ना कफैना कल inna kafainaka almustahzi'in. हम इस्तेजा करने वालों के मुकाबले पर Do me thënë, ये बहुत काफी है ne të mjaftojmë ty kundër atyre që të tallin. दुनिया व आखिरत बर्बाद कर लेगा Pra ai do të shkatërrojë jetën e vet, edhe në këtë botë, si dhe në ahiret. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम तो ये है Në fakt, pozita dhe vendi i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam अल्लाह ताला është aq i lartë हर आन sa që bota s'mund të perceptojë atë. Dhe vetë Allahu i madhërisëm po e mbron në nderin e këtij profeti. सोच पहुंच भी नहीं सकती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम Allahu i madhërisëm tregon se si pozita e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, moralet e tij të shkëlqyeshme बुलंद तर करते चले dhe जाएं fisnikëria e tij madhështore po lartësohen gjithnjë e më shumë. कुरान करीम में यूं बयान फरमाया है Si thot në Kur'anin famlart, इन्नल्लाह Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi यानी अल्लाह ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. नबी करीम पर Do me thënë vërtet Allahu dhe engjëjt e tij e bekojnë profetin. जो सिर्फ और सिर्फ Pra o ju besimtar, bekojni edhe ju dhe kërkoni paqe për të. जो किसी नबी की शान में Pra kjo është pozita e këtij profeti. और इस Sa edhe Allahu i madhërisëm dhe engjëjt जमाने में i dërgojnë salavate dhe është vetëm ai të cilit i takon kjo pozitë. आशिक सादिक के ने समझा है और हमें बताया है आप अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं Fjallat të tilla nuk janë përdorur asnjëherë për ndonjë profet tjetër. Dhe ishte Mesihu i premtuar, i dashuri i vërtet i profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili arriti të zbërthente këtë kuptime रसूलुल्लाह dhe të na i mësonte ato. Ai shkruan: वफा देखिए आपने हर किस्म की बद Shikoni dëlirësinë dhe fisnikërinë e priyesit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Paqja e mëshira e Allahut qofshin mbi të. यही सिद्क व वफा था Ai i bëri ballë çdo lloj ligësie अल्लाह ताला ने फजल dhe vajti lloj vështirësish e dhimbjesh, por asnjëherë nuk u shqetësua. Pra Allahu i bekoi për shkak të kësaj dëlirësie e fisnikërie. Andaj Allahu i madhërisëm tha: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Vërtet Allahu dhe engjëjt e tij e bekojnë profetin. इस आयत से Pra, o ju besimtar, bekojni edhe ju dhe kërkoni paqe për të. अकरम के अमाल Nga kjo ajet ऐसे थे कि अल्लाह ताला ने kuptohet që veprat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishin të tilla që Allahu i madhërisëm nuk veçoi asnjë fjalë për lavdërimin e tyre apo për kufizimin e atyre vetive. यानी आप Fjalët mbase mund të gjendeshin, माले सालिया की pra ai vet nuk i përdori, që tregon se lavdërimi e veprave të tij fisnike ishin përtej kufizimit. Ai nuk e përdori këtë ajet për ndonjë profet tjetër. इस्तेमाल Në të vërtetë, shpirti i tij ushqehej nga një dëlirësi dhe fisnikëri e tillë, dhe veprat e tij ishin aq të pëlqyera tek Allahu i madhërisëm, saqë ai urdhëroi njerëzit që t'i dërgonin atij selavate për gjithmonë në shenje mirënjohjeje. शुक्रगुजारी के तौर पर दरूद भेजें बस I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam na ka lënë modelin e kësaj dëlirësie e fisnikërie. सामने आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Por ndaj kujt e shfaqi ai këtë dëlirësi dhe fisnikëri? वफा का ताल्लुक आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Sigurisht, ai shfaqi ndaj kryesit të tij. ये ताल्लुक अपने पैदा Nëse duam të ndjekim të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam बस dhe të bashkohemi me ata आ हजरत nga pasardhësit e tij që vërtetuan besimin e tyre, और आप atëherë na duhet të nënshtrohemi
urdhrave të Allahut të Madhërisëm. हकीकी हक अदा करने वाले हैं। Na duhet të njohim gjuhën tonë me salavate ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, बातों पर me qëllim që të arrijmë afërsinë e Allahut हमें खुदा ताला ने दिया। dhe të përfitojmë nga ato bekime अपनी जुबान që i përkasin këtij profeti sallallahu alaihi wasallam. तर रखना है Siç ka thënë कि हम भी Mesihi i premtuar alayhis salam पा सकें। që lavdërimi i moralit të tij ishte për te çdo lloj kufizimi apo përcaktimi. ताला के इस प्यारे नबी के साथ Prandaj ai arriti këtë sukses, जैसा कि यहाँ हजरत prandaj ai arriti këtë status मसीह मौद sa që vetë Allahu dhe engjëjt e tij i dërgojnë salavate dhe po kështu Allahu i urdhëroi edhe besimtarët që t'i dërgonin salavate काम मिला। duke kujtuar të gjitha ato mirësi që fituam përmes këtij profeti sallallahu alaihi wasallam. Na paraqiti një fe të tillë që na lidhi me Zotin dhe na tregoi ato virtyte të larta एहसानात को që janë të pëlqyeshme tek Allahu. वहाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर किए। Nëse ai ngriti shembullin e tij për vendosjen e madhështisë dhe tauhidit të Allahut, हमारे सामने वो ai gjithashtu përmbushi të gjitha kërkesat e ibadetit, pra adhurimit, duke qenë rob i përsosur. खुदा ताला की गैरत और तौहीद के क़याम के लिए नमूने कायम Nëse vendosi shëmbulltyrën më të lartë në frikën nga Zoti, a gjithashtu na la një model shembullor në lavdërimin dhe mirënjohjen ndaj tij. अल्लाह ताला की खशियत का आला Në Kuranin famlar, Allahu i Madhërisëm i urdhëron besimtarët që të ngulitin fort dëlirsinë, ndershmërinë, ruajtjen e amanetit, पेश फरमाया। përmbushjen e fjalëve, कुरान करीम kujdesin e dashurinë ndaj të afërmve, dashamirësinë ndaj krijesave të Zotit dhe mshurinë ndaj tyre, माना तो दयानत का durimin, guximin, tolerancën, përullsinë, modestinë dhe besimin vetëm tek ai në çdo situatë हक़ खुदा की dhe për shumë udhëzime të tjera. और उनसे मोहब्बत Ndërsa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam हौसला दिखाना, shfaqi modelin më të lartë në secilën nga këto udhëzime. आजिज़ी और इनकिसारी दिखाने और हर हालत में Pra, खुदा ताला पर është detyra e çdo besimtari के अलावा बहुत सारे अहकाम që kurdoherë ai i dërgon salavate prisit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ai gjithashtu duhet të bëjë përpjekje për të ngullitur këto modele. बस मोमिन का ये फ़र्ज़ है Vetëm në këtë mënyrë mund të shprehet dashuria dhe besnikëria ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. तब उस सिद्क़ को वफ़ा का इज़हार होगा। Pra, अपने आका vetëm në këtë mënyrë mund të shprehet dashuria dhe besnikëria ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, आपके me të cilat ushqehet një besimtar. को वफ़ा का ताल्लुक़ है। Dhe pastaj nëpërmjet këtij profeti mund të vendoset kjo lidhje dashurore dhe besnike me Zotin ton. वो दरूद कहलाएगा जो शुक्रगुज़ार Nëse besimtari arrin këtë stad, है। एक मोमिन vetëm atëherë सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से salavate që ai ja dërgon të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam mund të quhen salavatet në shenjë mirënjohje. खैर का मुंह बंद करने के लिए Kjo është lidhje e vërtetë e dashurisë dhe besnikërisë së një besimtari ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. ज़ाती मुफाद हासिल करने के Dhe kjo është ndjenjë e sinqertë për kushtimi për mbrojtjen e nderit të profetizmit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. और सिर्फ अपने ऊपर ही नहीं बल्कि Pra, nëse duam që heshtin kundërshtarët, atëherë duhet të mundohemi të ecim sipas modelit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe jo që të marrim drejtësinë në përkëmbë për të arritur interesa të ulta personale dhe të japim tjetrit mundësi për të ngritur akuza ndaj nesh. Madje jo vetëm ndaj nesh, por për shkak të sjelljes sonë të dobët, të japim shkas kundërshtarit që të përhap gjepura dhe fjalë fyese ndaj profetit ton, të dëlir e të ndershëm sallallahu alaihi wasallam.
Nëse kundërshtarët e Islamit për shkak të mangësisë son gjejnë shansin për të shprehur kundër profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë edhe ne do të jemi gjunaqar. Edhe ne do të mbajmë përgjegjësi dhe do të japim llogari për këtë. Se filan sjellje juaja i dha shkas kundërshtarit. A kishit kujtuar se vetëm disa slogane bajate, dhe parulla boshe do të mjaftojnë për të shprehur dashurinë ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? Dijeni se Allahu kur nuk kënaqet me këto fjalë. Atij i pëlqen veprat. Pra, kjo është një çështje e frikshme për muslimanët. Për sa i përket urrëties, armiqësisë, shprehjeve fyese dhe talljeve therrse të kundërshtarëve ndaj priesit dhe të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Allah i Madhërisëm ka deklaruar se ai është i mjaftueshëm për ata. Mesihi i premtuar alayhis salam na ka treguar pozitën e lartë të profetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe nurin e tij fisnik, për të cilën çdo musliman ahmedian është mirënjohës edhe ndaj atij. Sepse po të mos në printe ai në këtë rrugë të drejtë, atëherë edhe ne do të shprehnim dashurinë tonë ndaj tij vetëm përmes ligjeve, mbledhjeve apo protestave. Pra, në këto salavate kur themi wa ala ali Muhammedin, dhe më thënë mbi pasardhësit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë duhet të mendojmë edhe për figurën e Imam Mehdiut alayhis salam, i cili në përudhi në këtë kohë. Tani do t'i lexoj disa nga shkrimet e Mesihut e premtuar alayhis salam për të kuptuar se cila është ajo pozitë e lartë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe si e ka kuptuar Mesihi i premtuar alayhis salam. Sigurisht kjo është merita e tij që na mësoi këto. Ai shkruan: ajo dritë e shkallës së lartë që ju dha njeriut, do me thënë njeriut të përsosur, nuk ishte as në engje, as në yje, as në hënë, as në diell. Ajo nuk ishte as në thellësinë e oqeaneve të lumenve. Ajo dritë nuk ishte as në rubin, as në smerald, as në safir e as në margaritar. Pra, ajo nuk gjende në asnjë gjë të tokës apo të qiellit. Ajo ishte vetëm te njeriu i përsosur, shëmbëltyra më e plot, më e përkryer, më e lartë dhe më madhështore e asaj drite është prisi ynë, udhëheci i profetëve, udhëheci i të gjithë njerëzve, i zgjedhuri Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra ajo dritë i është dhënë atij, po ashtu sipas pozitës, edhe atyre që kanë të njëjtën ngjyrë, domethënë atyre të cilët i ngjajnë atij, domethënë ndjekin modelin e tij. Kjo madhështi e ky shkëlqim në formën e tij të plotë e të përkryer është në qenien e priesit, mësuesit, udhërfyesit ton, profetit ummi, të vërtet dhe të vërtetuar e të zgjedhur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tani janë një tjetër dëshmi që tregon se si ai ishte i kredhur në dashurinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ku shpreh edhe ndjenjat e tij duke thënë: unë gjithmonë shikoj i mahnitur këtë profet arab, emri të cilit është Muhammed, mira salavate e selame qofshin mbi të. Sa i lartë është statusi i tij. Nuk mund të arrihet skaj i pozitës së tij të lartë, dhe nuk është në aftësinë njerëzore që të perceptojë fuqinë e ndikimit të tij shpirtëror. Mjerisht, bota nuk arriti të njëjtë pozitën e tij, ashtu siç i duhet. Ai është trimi që rivendosi tauhidin e Allahut, domethënë njësinë e tij në botë, që prej kohësh ishte zhdukur. Ai ju përkushtua Zotit me dashuri më të skajshme, ndërsa shpirti i tij u shkri pas njerëzimit nga dëmshuria. Prandaj
Allahu që dinte mirë të fshehtën e zemrës së tij, i dhaj përsi mbi të gjithë profetët, të parat dhe të mëpastajshmit, dhe ia përmbushi të gjitha dëshirat e tij në këtë jetë. Vetëm ai është burimi i çdo mirësie, ndërsa personi që pretendon për ndonjë epërsi që ka, por nuk pohon mirësinë e profetit sallallahu alajhi wasallam, ai nuk është njeri, por është pjella e djallit, sepse qelësi i çdo epërsie dhe thesari i çdo urtësie janë dhënë atij. Ai që nuk i afrohet pragut të tij është i humbur i përhershëm. Çfarë jemi ne dhe që është rëndësia jonë? Do të jemi mos mirënjohës ndaj këtij bekimi nëse nuk pohojmë se tauhidin e vërtet e kemi gjetur përmes këtij profeti. Njohjen e Zotit të gjallë e fituam nëpërmjet këtij profeti të përsosur dhe dritës së tij. Nderi i madh i komunikimit me Zotin ton, përmes të cilit ne e shikojmë fytyrën e tij, na u dha përmes këtij profeti madhështor. Rrezet e këtij dielli të hidajetit bien mbi mua si dritë dhe ne do të mbetemi të ndriçuar për aq sa që ndrojmë përpara saj. Pastaj në tjetër vend ai shkruan: kur ne vështrohemi me pansi në gjithë vargun e profetëve, vetëm njërin e gjejmë si profet guxim plot, i gjallë dhe profet më i dashur i Zotit, praprijes i të gjithë profetëve, nderi i të dërguarve dhe kurora i të gjithë lajmtarëve, emri i të cilit është Muhammed i zgjedhur dhe Ahmed, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, duke ndjekur gjurmën e të cilit për 10 ditë mund të fitohet ajo dritë që para ti nuk mund të arrihe as në 1000 vjet. Pastaj në një vend tjetër ai shkruan: besimi im është që nëse veçohet i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të gjithë profetët e tjerë që kanë kaluar deri tani, do të bashkoheshin për të realizuar për atë punë dhe reformim që arriti i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ata kurrë nuk do të bënin këtë. Ata nuk kishin atë zemër dhe shpirt që kishte profeti ynë. Nëse dikush thotë se këtu kanë fyer profetë të tjerë, unë kërkoj mbrojtjen e Allahut dhe them, ai i ignorant më ka përgojuar. Nderin e respektin ndaj profetëve e konsideroi pjesën e besimit, por e përsia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam mbi të gjithë profetët e tjerë është pjesa kryesore e besimit tim dhe e shkrirë në të gjithë qenien tim. O nuk kam fuqi që të largoj atë. Kundërshtari i mjerë dhe i verbër dhe të thotë çfarë të dojë, por e vërteta është se profeti ynë fisnik sallallahu alaihi wasallam ka arritur atë që nuk mund të arrinte asnjëri nga profetët, qoftë veç e veç, qoftë së bashku, dhe kjo është bekimi i Allahut. Pastaj thotë, për njerëzimin nuk ekziston asnjë libër mbi sipërfaqen e tokës, përveç Kuranit. Dhe bota nuk ka asnjë profet e ndërmjetës përveç Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, al-Mustafa. Prandaj mundohuni të ushqeni një dashuri të sinqertë për këtë profet të mrekullueshëm, e madhështor, dhe mos i jepni askujt tepërsinë mbi të, me qëllim që të konsideroheni të shpëtuar nga në qiell. Mbajini mend se shpëtimi nuk është diçka që vjen pas vdekjes, por shpëtimi i vërtet është ai që lëshon shkëlqimin e tij po në këtë botë. Kush është i shpëtuar? Ai që beson se Zoti është i vërtet dhe Muhamedi, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, është ndërmjetës midis tij dhe të gjitha krijesave. Në kupolën e qiellit nuk ka asnjë profet tjetër që mund të barazohet me atë, dhe asnjë libër tjetër që mund të baraspeshohet me Kuranin. Zoti nuk deshi për askën që të jetonte përgjithmonë, ndërsa ky profet fisnik ron përjetësisht. Për të përjetësuar atë, Allahu ja ka zgjatur bekimet fetare dhe shpirtërore deri në ditën e Kiametit. Pastaj, duke shpjeguar jetën e përhershme të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai shkruan: është për tu habitur se bota është drejt fundit të saj.
por rrezet e bekimeve të këtij profeti të përsosur nuk janë sosur akoma. Po të mos në ndalon të fjala e Zotit, Kurani i Madhërisëm. Do të ishte vetëm ky profet, për të cilin mund të kisha thënë se është i gjallë me trupin e tij në qiell, sepse ne gjejmë prova bindëse për jetën e tij. Besimi i tij është i gjallë. Ai që ndjek atë gjallërohet dhe përmes tij zbulohet Zoti i gjallë. Ne kemi parë se Zoti e do atë, e do fenë e tij dhe secilin që e do atë profet. Sigurisht, ai është i gjallë dhe pozita e tij është më e lartë në qiell. Por jo me këtë trup toksor të vdekshëm, madje me një tjetër trup të nurshëm, të pavdekshëm dhe të amshueshëm. Ai është pranë Zotit të tij të plotfuqishëm në qiell. Nëse dikush shikon me paanësi, ai s'mund të mohojë se ashtu siç e ka njohur Mesihu i premtuar alayhis salam pozitën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, nuk e ka njohur askush. Dhe ai është pehlivan i vetëm që ngriti zë fuqimisht kundër akuzave ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Kur në vitin 1897 priftërinjt botuan një libër kundër islamit nga shtëpshkronja e tyre në Gujranwala në Pakistan e sotëm, duke ngritur akuza të turpshme ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam për të provokuar muslimanët. Madje ata dërguan një mi kopje të këtij libri hoxhallarëve dhe liderëve musliman pas një shpërblim. Ata një kopje dërguan edhe Mesihut të premtuar alayhis salam. Ai botoi një njoftim duke tërhequr vëmendjen e qeverisë, se edhe pse sipas kushtetutës ky libër nuk mund të konsiderohet si blasfemues apo provokues, madje edhe ju keni të drejtë për kundërpërgjigje. Por muslimanët u besojnë të gjithë profetëve. Prandaj ata kurrë nuk mund të shkruajnë sharje të tilla kundër Isait alayhis salam. Ai e sugjeroi qeverinë për të miratuar një ligj sipas të cilit çdo fe të tregojë vetëm tiparet e tyre dalluese dhe jo që të hedhin ballë mbi fe të tjera. Kjo është e vetme mënyrë që mund të sigurojë paqe e harmoni të vërtetë dhe veç kësaj nuk ka rrugë tjetër. Mesihu i premtuar alayhis salam ushqehe me një pasion të imposhtshëm për të mbrojtur pozitën e profetit dhe fenë islame nga akuzat e kundërshtarëve dhe për t'i mbrojtur ato. Ai ishte i gatshëm në çdo moment. Ai gjithashtu u shpjegoi dhemshurisht muslimanëve se si ne mund të zmbrapsim sulmin e kundërshtarëve dhe cila rrugë duhet ndjekur nga muslimanët. Ai tha se çështja e mbrojtjes së personalitetit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam është e tillë saqë të gjithë muslimanët duhet të bashkohen për të. Ai shkruan: si kundërshtarët tanë kanë dashur të ndotin dhe njollosin fytyrën e ndritshme dhe të hijshme të islamit, përmes qindra mira akuzave. Prandaj të gjitha përpjekjet tona duhet të përkushtohen objektivës që të shfaqim bukurinë e përsosur të kësaj feje të qiltër dhe të vërtetojmë pastërtinë e saj me anë të argumenteve të forta. Dijeni se dashamirësia e vërtet ndaj ignorantëve është që të atyre gabimet e tyre, që të informojmë atyre gabimet e tyre për akuza të rrema dhe të ulta dhe të tregojmë se sa i nurshëm, sa i bekuar dhe se sa i dëlirë është fytyra e islamit. Detyra jonë që duhet të kryejmë me dojmos është që të zhdukim këtë mashtrim dhe gënjim me anë të cilit popujt janë keq informuar rreth islamit. Kjo detyrë u paraporin të gjitha çështjeve të tjera dhe nëse ne përtojmë këtu,
do të mbetemi fajtor dhe mëkatar para Zotit dhe të dërguarit të Tij sallallahu alaihi wasallam. विश्वासी दिलों को ये एक Dashamirësia e vërtet ndaj Islamit dhe dashuria e vërtet ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam qëndron në përkushtimin ton për të pastruar imazhin e Islamit dhe karakterin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nga këto shpifje dhe të mos u japim këtyre shergjinëve mundësi tjetër për të hedhur dyshime sikundër të ishte të ndalonim rreptësisht sulmet e tyre, por as që të shkruanin përgjigjet e tyre. कि हम उस तुख्म बदनामी को Gjithse cili vepron sipas mendimit dhe botkuptimit të vet. यूरोप और एशिया में फैलाए गए Por Zoti i Madhërisëm më ka frymzuar zemrën që mbështetja e vërtetë e Islamit në këtë kohë, इस कदर गैर कौमों को दिखलावें कि उनकी आंखें खीरा हो जाएं। që mbështetja e vërtetë e Islamit në këtë kohë dhe në këtë epokë mund të arrihet vetëm nëse ne shfarosim këtë shkak përgojimi dhe akuzat e tjera që përhapen në Evropë apo Azi. हमें उन Dhe këtyre popujve të tregojmë bukuritë e Islamit dhe bekimet e tij në mënyrë aq të bollshme që të ndritin syt dhe zemrat e tyre të nevoritën nga këta gënjeshtar që botuan këto shpifje me mashtrime. I ndjejmë keqardhje edhe për ata që megjithse shikojnë se si po përhapen ato akuza helmuese या मुकदमा बना दिया, dhe po mashtrohet populli, prapë se prapë thonë se nuk kemi nevojë që të përgjigjemi këtyre akuzave. Mjafton vetëm të ngresh padi në gjykat apo të dërgosh shtetit memorandum. और मुसलसल कोशिश Jo, इल्जामात nuk mjafton vetëm arrestimi apo ngritja e padisë ndaj dikujt, और अपने अमलों को por nevojitet një përpjekje e vazhdueshme. बनाओ Pra, ndeshmëria vërtet shfaqet atëherë kur ju ngriheni dhe të bëni përpjekje të parashtura për të përgjigjur akuzave, ndërsa sjelljet tuaja të jenë ato të një muslimani të vërtet dhe jo që pas memorandumit, pas demonstratës dhe pas gjithë kësaj zhurme disa ditore të preheni me nge. खुदा से बेखौफ Cilat ishin ndjenjat e Mesihut të premtuar për nderin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ato mund të kuptohen nga disa citate që tani të parashtroj para jush. पर नापाक तुम Ai shkruan: और बदजुबानी से बात Si mund të pajtohemi me ata që i drejtohen profetit ton të zgjedhur sallallahu alaihi wasallam me fjalë të ndyra dhe duke mos pasur asnjë frikë nga Zoti, e ngren akuza të shpifura padrejtësisht dhe përdorin një gjuhë të fëlliqur. E them të vërtetën, se mund të pajtohemi me gjarpërinë helmues të tokës dhe ujit të pyjeve, por kur nuk mund të pajtohemi me ata që i hedhin sulme të paturshme profetit ton të dashur sallallahu alaihi wasallam, i cili është më i dashur për ne se sa pasuria apo prindërit ton. Zoti na sjell të vdekje vetëm në gjendjen e Islamit dhe nuk duam të bëjmë atë vepër që mund të na prish besimin. फरमाया कि मेरे दिल को किसी चीज Pastaj, duke përmendur akuzat e kundërshtarëve, ai shkruan: के इस हंसी ठट्ठे Asgjë nuk më ka lënduar zemrën aq fort se sa përqeshja e tyre që ata i bëjnë profetit ton sallallahu alaihi wasallam तशनी ने जो वो हजरत dhe ndjurësia që nxjerrin nga goja. खिलाफ कर Pasha Zotin, मेरे दिल को nëse gjithë fëmijët e mi dhe fëmijët e fëmijëve të mi, सारी औलाद gjithë shokët e mi dhe gjithë miqt dhe përkrasit e mi të vriten para syve të mi dhe mua vet më priten duart dhe këmbët, अपने हाथ më nxirret bebja e syrit, मेरी आंख më mohohen të gjitha dëshirat e mia dhe hum të gjitha gëzimet dhe nevojat e mia. अपनी तमाम Por përballë të gjitha këtyre, për mua kjo dhimbje është më e rëndë që figura e këtij profeti të dashur të mësyhet me sulmi aq të ndyra. Prandaj o Zoti ynë, na shiko me mëshirë dhe na shpëto nga kjo sprovë. और नुसरत की नजर फरमा और हमें इस इब्तिला से निजात बख्श। Edhe sot e kësaj dite बाज janë disa priftërin kundër Islamit कादरी जो हैं që nuk ndalen sa akuzuari Islamin përmes shpifjeve të ndyra. जिस पादरी ने कुरान करीम दिलाने Prifti që para pak kohë kishte shpallur djegjen e Kuranit famlar në Amerikë, edhe sot ashtu beson. यहाँ Nuk ka asnjë ndryshim në qëndrimin e tij. Këto ditë prite që të vinte ai për vizitë këtu në Angli, mbi ftesën e një grupi apo parlamenti. तो बहरहाल
Megjithatë, sipas gazetave të dieshme, qeveria angleze i ka ndaluar këtë vizitë, duke thënë se në Angli bashkëjetojnë njerëzit me përkatësi të ndryshme fetare dhe ne nuk duam asnjë lloj përshtjellimi në vendin tonë. Prandaj ne s'mund t'ju pranojmë këtu. Kjo është një hap mjaft i lavdërueshëm nga qeveria angleze dhe lutemi Allahut të Madhërisëm që t'i mundsoj asaj përmbushjen e kërkesave të drejtësisë dhe vënies së ligjit. Amin. Po ashtu duhet që edhe vendet e tjera të marrin mësim për tyre me qëllim që të largojnë konfliktet dhe dhunën nga bota. Tani do t'i kthejmë pjesës tjetër të temës se si Mesihu premtuar alayhis salam shfaqe dinitetin e tij për mbrojtjen e nderit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në praktikë. Janë shumë raste të tilla, por unë do të cek vetëm një apo dy prej tyre. Është rasti i Lekramit që din të gjithë se si Mesihu premtuar alayhis salam shfaqe dinitet për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Një herë Mesihu premtuar alayhis salam po merrte abdes në stacionin e trenit në Lahore, kur i erdhi Lekrami dhe i bëri selam. Mesihu premtuar alayhis salam nuk tregoi asnjë kujdes për atë dhe vazhdoi me abdesin. Lekrami kujtoi se ndoshta ai nuk e kishte dëgjuar, ai erdhi nga ana tjetër dhe përsëri përshëndeti. Por Mesihu premtuar alayhis salam prap nuk i dha asnjë përgjigje. Kur Lekrami u largua, dikush i tha Mesihut të premtuar alayhis salam se Lekrami ju bënte selam. Atëherë Mesihu premtuar alayhis salam i tha me dinitet të plot se ai e shan e përbuz, ai e shan dhe përbuz përjesin ton dhe neve në përshëndet. Ky është diniteti i Mesihut të premtuar alayhis salam dhe ashtu duhet të jetë sjellja e çdo muslimani. Sheikh Yaqub Ali Irfani radhiyallahu ta'ala anhu rafen një ngjarje duke thënë se në vitin 1925 u takova me priftin Dr. White në Londër. Atëherë ai njehe atje si Dr. Stenson. Ai kishte shërbyer si misionar në qytetin Batala dhe ishte takuar edhe me Mesihun e premtuar alayhis salam. Ai kishte qenë i pranishëm edhe në një debat midis priftit Fatah Masih dhe Mesihut të premtuar alayhis salam rreth temës së shpalljes hynore. Pra, me qenë sa i bënte pjesë në historinë e xhamatit, prandaj më lindi dëshira që të takoja atë në Londër. Gjatë bisedës kur bisedonim për Mesihun e premtuar alayhis salam dhe disa ngjarje rreth tij, prifti më tha se kishte vënë re një tipar të Mesihut premtuar dhe nuk e kishte pëlqyer. Pra gjithmonë kur ngrihen ndonjë akuzë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, ai mërzitej ndonjëherë dhe fytyra i skuqe. Këtu bëhet fjalë për ato lloj akuzash ku përdoren fjalë të ndyra. Ndryshe gjatë debatit është normal që ngrihen akuzat. Pra kur dikush te kalonte normat e mirësjelljes, ai zemrohej dhe i skuqe fytyra. Irfani sahib shton duke thënë, unë i thash priftit, ajo gjë që nuk të pëlqeu, unë i përkushtohem, sepse ajo ndriçon një aspekt të veçantë të jetës së Mesihut të premtuar alayhis salam, të shfaq dinitetin e tij për nderin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe dashurinë e tij ndaj tij. Mbase për ju kjo mund të jetë dobësi, por për mua është një virtyt i shkëlqyer dhe pas kësaj respekti dhe nderimi im ndaj Mesihut të premtuar alayhis salam është rritur akoma më shumë. Pra ai kishte një dashuri të pashkrueshme me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Aq sa ai nuk mund të duronte që dikush të përlyente nderin e tij. Kjo është shfaqja e nderit ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Është një gjest që i mundson secilit të kuptojë se kur do herë flet për profetin sallallahu alaihi wasallam, dhe të qëndrojë brenda normave të sjelljes. Pra, Mesihu premtuar alayhis salam i tregoi botës përmes sjelljes së tij, shkrimeve të tij dhe fjalëve të tij se çfarë është nderi dhe dashuria e vërtetë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai frymëzoi këtë shpirt edhe në xhamat. Domethënë, të mbronin nderin në profetin sallallahu alaihi wasallam, por gjithmonë duke respektuar ligjin. Kur një arja
pra një ndër listaret e sektit e fesë hindu, botoi një libër blasfemues me fjalët therrëse ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj gazeta Vartaman e asaj kohe nxori një artikull një artikull me atë temë. Atëherë Hazrat Kalifi Dyut i Mesut e premtuar alayhis salam bëri të gjitha përpjekjet për të përgjigjur atij sulmi. Por ai gjithashtu këshilloi muslimanët që të tregonin për kushtimin e tyre për mbrojtjen e nderit të profetit sallallahu alaihi wasallam, por njëkohësisht të tregonin se çdo musliman e përmban veten dhe nuk mposhtet prej saj. Nëse muslimanët arrin të bëjnë këtë, bota vetvetiu do të shpartallohet dhe do të gjunjëzohet para tyre. Gjatë asaj kohe, Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu botoi edhe një njoftim. Po të lexohen fjalët e tij, mund të dëshmohet lehtësisht ndjenja e fuqishme e dinjitetit për nderin e profetit sallallahu alaihi wasallam që shprehu ai në të. Ai nxiti edhe muslimanët që të shprehinin për kushtimin e tyre për nderin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai shkroi në atë njoftim: a mund të vinë ditë më të vështira për Islamin? Pa fuqia jon mund të shndrohet në gjendje më të ulët? A nuk e din fqinjet tonë se ne e duam të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam me gjithë zemër e shpirt, dhe çdo grimc e qenies sime ju sakrifikoft pluhurit të këmbëve të këtij profetit të qiltër sallallahu alaihi wasallam. Nëse ata e dinë këtë, atëherë nuk mund të kenë asnjë qëllim tjetër veçse të na lëndojnë zemrat, të na shqyen gjokset dhe që të na godasin në pikat tona të dobta dhe të na tregojnë se ata nuk interesohen as pak për ndjenjat e muslimanëve, as atë sa tregon një pasanik për shapkat e grisura. Unë i pyes ata se a mund të gjejnë mënyrë tjetër për të shqetësuar muslimanët. Unë i pyes ata se a nuk mund të gjejnë mënyrë tjetër për të shqetësuar muslimanët. Ne ofrojmë jetën tonë dhe jetën e familjes tonë. Le të na mundojnë atë sa duan, por për hir të Zotit mos shkatrojnë dunjan dhe ahiretin e tyre duke përlyer prisin e profetëve sallallahu alaihi wasallam. Ne s'mund të pajtohemi kurrë me ata që sulmojnë profetin tonë. Ne kemi thënë 10 herë dhe unë e përsëris se ne mund të pajtohemi me bishat e pyllit dhe gjarpërinë të xhunglës, por me këtë që përgojojnë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam kurrën e kurrës. Le të bëjnë si duan në mbrojtjen e ligjit dhe pas vendimit të gjykatës së Penjabit, le të shajnë edhe të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, por le të mbajnë mend se për te ligjit të shtetit qëndron një ligj tjetër, i cili është ligji i Zotit. Ata mbase nga fuqia e tyre mund të shpëtojnë ligjit të shtetit, por kurrë nuk mund të shpëtojnë nga ligji i natyrës. Parimi rrënjësor i ligjit të natyrës funksionon edhe në këtë rast, se ata e duam shumë. Nëse dikush e shan dhe përgojon ata, ai nuk duhet të pres mirësjellje dhe respekt nga ana jon. Pastaj me ndihmën e Zotit, ky ligj në Indi pasoi ndryshime duke mos lejuar askën që të përlyejë nderin e profetëve dhe liderëve të tjerë fetar. Në rrjedhën e kohës para 25 vjetësh, kur shikojnë historinë e xhamatit, kur Salman Rushdie kishte shkruar librin e tij Famkeq, atëherë vetë Hazrat Kalifi i 4, rahimullah Allahu mëshirov, ishte përgjigjur atij libri dhe pastaj u përgatit një libër në gjuhën angleze. Tashmë ka dalë edhe përkthimi i këtij libri në gjuhën urdu në titullin Salman Rushdie i përhirë nga fantazma.
मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की तरफ से जब हुआ तो उनके जवाबात दिए गए Në vitin 2005, में रहते हुए kur botuan karikaturat e pahishme të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, फरमाया atëherë edhe qendra e xhamatit atje उनसे बाहर निकल në Danimark हम जो dhe unë përmes fjalimeve u dhash përgjigje atyre से सिद्ध dhe ushtruam të gjitha rrugat e mundshme ligjore. जो इस इश्क व वफा के तसलसल को जारी रखने वाली है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है अगर मुसलमान इस Pastaj kur një deputet holandez nisi fushatën e akuzave kundër Kuranit famlar dhe Islamit, पैगाम edhe atëherë आने का ne i dham përgjigje. वाले बन जाएं Pra, shfaqja e dinitetit për mbrojtjen e besimit brenda kuadrit të ligjit është trashëgim e një muslimani të vërtet. Çdo hap që do të marrim duke shkelur ligjin do të jetë kundër lidhjes dashurore e fisnore që kemi me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. में से कानून की आड़ में Faktori që përjetëson këtë lidhje dashurore e fisnore është përpjekja për të përhapur mesazhin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëse muslimanët arrin të kuptojnë thelbin e këtij mesazhi परस्ती की dhe të përkushtohen përhapjes së tij, nuk do të kemi këtë situatë. काम तकवा के हैं Nëse muslimanët do të ndiqnin modelin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, फिर नामूस रसाल kundërshtarit do të mbyllë goja vetvetiu. तो Dhe nëse disa muslimanë करें do të tentonin të përfitonin nga ligji वसल्लम për interesat e tyre të ulta, atë do të vepronte ligji kundër këtij egoizmi. Megjithatë, रसूल सल्लल्लाहु të gjitha këto çështje burojnë nga takua, pra nga devotshmëria. Prandaj nëse muslimanët duan të manifestojnë për kushtimin e tyre për mbrojtjen e nderit të profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë le ta gjurmojnë atë takua सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam donte të na इस्तेज़ा से पाक करना है तो किसी कानून से नहीं बल्कि दुनिया को आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के rënjoste. Historia e xhamatit musliman Ahmadiyya është e plotë me ato ngjarje që tregojnë se si ai ju përkushtua nderit të profetit sallallahu alaihi wasallam. होंगे Ato nuk mund të rrëfehen as në disa fjalime वसल्लम की e sa të përmenden në një fjalim të vetëm. Nëse duam को आ हज़रत सल्लल्लाहु të pastrojmë figurën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam अगर सिर्फ nga çdo lloj nga çdo lloj akuze e përqeshje, atëherë kjo mund të arrihet me anë të ligjeve, por vetëm duke bashkuar gjithë botën në flamurin e Islamit. वर्तमान जो रसाल E vërteta është që rëmuja e çrregullimi i kësaj bote mund të eliminohen vetëm atëherë kur ne ecsim sipas gjurmëve të këtij profeti sallallahu alaihi wasallam सारी मुस्लिम dhe e të sjellim botën në flamurin e tij. सरापा एहतियाज बन गई Po që se sajojmë ligje për të arritur interesat tona, बहरहाल edhe ne do të jemi aktor në përlyerjen e nderit të profetit sallallahu alaihi wasallam. मिली जब उसका फैसला हो गया तो उसके फैसले के बाद उसकी खुद मसीसानी ने Unë sapo kisha përmendur për revistën Vërteman, për të cilën kishte shkruar edhe kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu, कि किसी dhe që i nxiti muslimanët për manifestime të fuqishme किसी फर्द dhe muslimanët u ngritën në protest. Pra me pak fjalë, përfundimisht fajtori u dënua. Pasi që gjykata lëshoi këtë vendim, Hazrat Kalifi i dytë, Allah qoftë i kënaqur me të, tha me të drejtë, आज भी nderi i prisit tim Muhammed sallallahu alaihi wasallam është më i lartë se sa të jetë ekuivalent me vrasjen e një personi apo xhamati. Prisi im është ardhur, prisi im kishte ardhur për t'i dhënë jetë botës dhe jo për t'u marrë jetë atyre. Sikur të muslimanët të kuptojnë këtë, se ligji vepron vetëm kundër përçarjes së dukshme dhe jo asaj të brendshme. आज Kënaqësia e vërtet për muslimanët do të jetë vetëm atëherë kur dashuria e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam do të vendoset në zemrat e njerëzve. Kjo është detyrë e çdo muslimani ahmadian, për të cilin ai duhet të përqendrojë वो नमूना të gjitha përpjekjet. जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Por nëse edhe muslimanët e tjerë të shfaqin tolerancë dhe dashuri në vend të ashpërësisë e vrasësisë dhe të ndjekin gjurmat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, atëherë vetëm ky është shërbimi ndaj Islamit. फैसला किया I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam
fali nga armiq më të përbetuar të Islamit gjatë kohës së fitores së Mekës. तो घबरा गए। Ata kur e pan ushtrinë muslimane dhe madhështinë e saj, u trembën nga pamjet dhe i kërkuan strehim Umehanit. उनके वो अजीज थे, Nga që ata ishin miq e bashortit të saj, ajo menjëherë u pranoi kërkesën. तो Pastaj kjo मेहानी ने जो अपना Umehani shkoi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha se u kishte dhënë strehim dy personave उन्होंने दो अशखास को që ishin miq të bashortit të saj, ndërsa vëllai i saj Aliu i thotë se ai do t'i vrasë ata, si janë fajtor. Profeti sallallahu alaihi wasallam i përgjigj duke thënë कि ए वो se edhe ne i strehojmë ata që i ke strehuar ti. उसे हमने पना दी। Tani këta dy mendonin se si do të qëndronin para Profetit sallallahu alaihi wasallam. के बाद Pas kësaj sjellje, इन्हीं दुश्मनों को ये फिक्र थी pas kësaj sjelljeje mëshire edhe mshurie, हमने इस तरह शफकत kur një herë njëri prej tyre Harith bin Hashami कि हम किस तरह मुंह दिखाएंगे u ndesh me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam rastësisht afër xhamisë. जब Profeti ynë एक मौके पर mëshirë për gjithë njerëzimin e takoi ata me plot dashuri dhe mëshirë. के करीब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से Pastaj, ky Harith bin Hasham ra dëshmor në betejën e Jermukut duke mbrojtur Islamin. आलमीन ने Pra, në këtë ngjarje shohim se si i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam respektoi strehimin e një gruaje दिफा में dhe pastaj जानसारी दिखा për shkak të sjelljes së saj, बस एक Harithi i pranoi Islamin nga ky gjest. आया Edhe sot kemi nevojë për këtë model dhe që të përqendrohemi përpjekjet tona për përhapjen e Islamit. Nuk kemi nevojë për ligjet e tilla që pastaj të abuzohet me ta. आज भी हमें Zoti na mundsoft ne dhe gjithë muslimanëve të tjerë इस्लाम का हकीकी që të veprojmë sipas saj. पहुंचाने की जरूरत है, Amin. ना कि ज़ाहिरी कानून बनाकर फिर उनको गलत तरीके से उन पर अमल करने से। अल्लाह ताला हमें भी और सब मुसलमानों को भी इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.